përmeç ju përshëndes të gjithë juve me përshëndetjen më të bukur, shpëtimi dhe paqe e Perëndisë qofshin mbi ju, kudo që gjindeni në tokën e bekuar si djepi. Tani, këtë paraqitje, si çdo herë nisi me emrin e Perëndisë, i gjithë më shishme më shqiplot, ne i lutemi vetëm ati dhe e madhrojmë atë në mënirën që ati i takon t'i lutemi e t'a madhrojmë. Të ndëruar meq, në murin tim shkruaj shqip dhe jo në gjuhë të tjera. Kështë kove të fundit më raportojnë thuaj se për çdo postim timin në Facebook. Facebook është një platformë private e sheqerbegut dhe të dhënat informacionet tona, kur futen aty janë edhe pronë e sheqerbegut. Por edhe të atyre që menagjojnë Facebookun, si do të qoftë. Kjo është paraqitja ime e parë pas blokimit fundit, por unë mbetem me blok dhe nuk mundem me përdorë opcionin live drejt për drejt, deri me 6 nëntorë. Si që pot, hyrja intro e kësaj paraqitje është me logën e diasporës shqiptare për Maqedoni. Vetëm sa me ju informuar se DSHM refuzon zgjedhjet parlamentare të caktuara me 12 prill 2020. Më saktësisht, refuzon lojën e të humburve për të legitimuar LSDM-n dhe VMRO-n në pushtetin centralist. Unitar prej ku dirigjojnë gjithë shka, në shtetë. Por, ky refuzim vjen me shkas sepse Maqedonia Veriore nuk i plotëson kushtet për zgjedhje të lira, fairë dhe demokratike. Dy nga këto kushte kryesore që duhet të refuzohen zgjedhjet parlamentare janë: e para, regjistrimi i popullsisë, dhe e dyta, reformat në sistemin zgjedhor. Prandaj, në emër të DSHM-s ju bëj thirrje, sidomos rinisë shqiptare, studentëve dhe të tjerëve që tani më e kanë kuptuar lojën, të mos bien në kurthat e partive, që aplikantët e tyre me parola dhe slogane prej tani kanë filluar të hutojnë rinin studentët dhe shqiptarët në përgjithësi. Janë të njëjtit njerëzit si çdo herë, janë të papërmirësuar dhe nuk korrigjohen përderisa ju, rinia shqiptare, nuk ka fatin e të ardhmës në duar e saj. Tani ata që kanë mbushur 18 vjet dhe do të kenë të drejtën për herë të parë të votojnë, duhet t'i pyesin ata që në vitin 2016 votuan gjithashtu për herë të parë dhe votuan opozitën. Por është gënyen totalisht, ku një pjesë e madhe e tyre tani është në për restorantet McDonald's, Big Burger, apo të bashkëshortëve të Gjermanisë. DSHM është këtu me ju kallëzu se në demokraci ka rrugë tjera, ka mënyra tjera dhe e ardhmja është në duart e juaj. Ju mund të jeni të suksesshëm dhe të ndihmoni vetë vetën se cili prej jush, por edhe shoqërinë, nëse keni kurajo të qëndroni sa më larkë partive. Jeta e juaj është shumë më shumë se sa partitë, të cilat juftojnë me mashtrime në greminën e humbjes, sepse nesër do ju prekin liritë dhe të drejtat e juaja, dërsa ju nuk do të keni të drejtë të ankoheni. Shteti nuk varet shumë prej partive. Në Maqedoni, ata që na improvizoj gara në lojën e humbër, janë me moshën mesatare mbi 50 vjet.
janë të njëjtit, qofshin për krahës të opozitës, apo të opozitës. Ta dini se të gjithë janë me nga 2 e 3 rroga, kështu nuk e kanë gajlën e juaj dhe ju konsiderojnë vetëm numra skleverisht, shkallë për të ju dezorientuar për njërën nga partit që kërthizat i kanë të prejme të gjitha njësoj në ventilator. Nëse nuk i beson kësaj, nuk ju duhet shumë të hulumtoni, mjafton të mësoni nga përvojat e të tjerëve, cilët vazhdojnë të mbeten pengje, ku disa janë pengje më shumë se 2 dekada. Prandaj rini e dashur, eni të punojmë së bashku, të gjejmë mundësinë dhe pikat ku mund të bashkohemi që të refuzojmë improvizimet e partive, të cilat nuk janë për të na rregulluar jetën tonë, sidomos jetën e juaj, por kundrazi janë pengesë ku vetëm figurativisht nesër do të jenë në qeveri, do të rahatojnë vetveten e familjet e tyre, por jo edhe diçka më shumë, pasi ata nuk i pyet askush atje. Atë sa i kanë pyetur deri më sot. Në fakt, ata pyetën vetëm për të legjitimuar qeveritë, lesë të mos dhe vëmëros, ka si faktorit ndërkombëtar, as gjë më shumë. Ju pyetni baballarët e juaj, çdo herë kur kanë kërkuar me kryer ndonjë punë, edhe pse ju ka takuar me kushtetutë dhe me leqë, ata gjithnjë kanë thonë nuk mund t'i kryejm këto punë për shkak se pyetet dikush nga vëmëro apo dikush nga LSDM. Dhe krejt në fund, para se të ju them miru pofshin, dua të ju tregoj se për shkak të bllokimit nuk kam mund të ju kthej përgjigjen shumë miqve të mi në Facebook. Si që e shini tani në dritarën time, nuk kam mund në asë një mënirë t'i përgjigje masku. Është dashur të komunikoj përmes numrave të celularve, si të mos të atyre që i kum pas në listën time. E keqja e Facebookut është që nuk ta le mundësin me shkruar një status se je i bllokuar, por unë kam kanalin tim në YouTube, ku ju mund të më kontaktoni, gjithashtu edhe të abonoheni, subscribe, që kur të postoj diçka të njoftohoni, por për këtë duhet ta klikoni zilin. Në YouTube keni të gjitha videot e mia të postuara deri më tani dhe të gjitha janë pa reklamë. Në playlist i gjeni të gjitha rubrikat për të cilat kam postuar ndonjë video ligjëratë. Reagim apo diçka tjetër. Ju mund të më gjeni edhe në Instagram me Tim Shkupi, Lamallari, si edhe në Twitter, po ashtu me Tim Shkupi. Gjithashtu mund të më kontaktoni ata që ka numrin tim për mes Viberi. Gjithashtu, DSM-ja ka faqen e diasporës në YouTube, të cilën do të aktivizojmë pak më shumë dhe videot tona me qëndrimet e diasporës do t'i publikojmë edhe aty. Kretë në fond, unë ju përshëndes për zemërsisht, dhe her pas here do të paraqite me i treguar pikpamjet e DSM-s pse duhet të refuzohen partitë e mashtrimeve, dhe ju rini e dashur, ju në moshën 24 vjeç duhet ta filloni një rrugëtim të ri, duhet të përgatiteni me dije, ju keni nevojë të merrni dije, të merrni njohuri që të ecni përpara. Tani është koha e juaj, pse ju të humbasni kohë të hargjoni energji koti me mashtrimet e partive, atje ku ju do të zhgënjeheni nesër. Prandaj, e jeni të punojmë së bashku, të organizohemi pak më mirë në teren, në mënirë që të zhveshim lojën improvizuese të partive, të cilat prej tani janë marrë vesh, ta dini janë marrë vesh se sa mandate do të ketë se cila, pra prej ku do të startojnë në përgatitjet e tyre për zgjedhjet e caktuara me 12 prill 2020. Pra mbeqi të bekuar nga Perëndia dhe mbeqi në strehimin e Perëndisë gjithmonë. Deri në ndonjë paraqitje tjetër me logon e DSM-s, miru pafshim.
Descent about 30 minutes. I'd like to take this opportunity to welcome you to America.